Нет! O zot, nuk durohet kjo që kështu. Mëngjes drek dark, ky avaz me këtë. E pa mundur. Duhet bërë një diçka. Hey, qa bërë më? Nuk është normale kjo gërhitje që bërë ti. Qa bërë? Pa tjetër ti duhet të shkosh ke doktori. Pa tjetër. Se qa bërë unë? Po gërhet, vdike. Na të shmënde dhe në tjerëve, pa. Allah, Allah. Jo, kaq. Që tani do të shkojmë tek doktori. Dakord, shkojmë. Pa tjetër që do ikim. Hajde, pra. Qo? Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në emisionin e sotëm. Tema që kemi zgjedhur për të trajtuar sot është në fakt mjaft interesante, gërhitja. Ai tingulli i vrazhë dhe shumë i bezdisshëm, i cili përveç se mund të shqetësoj partnerin apo partneren tuaj, siç e pamë edhe në materialin në fillim të emisionit, mund të jetë në fakt tregues serioz i një problemi shëndetësor. Po çfarë probleme shëndetësore mund të fshihen pas gërhitjes dhe cilat janë ato simptoma që na detyrojnë që t'i drejtohemi menjëherë mjekut? Cilat janë shkaqet e një gërhitje të thjeshtë dhe mbi të gjitha si mund t'i trajtojmë ato? Shohim se ku do të përqendrohemi sot dhe menjëherë nisim bisedën me mjekën që kemi ftuar. Ja të kemi në studio për të biseduar pak më gjërësisht dhe më në detaje lidhur me gërhitjen, fenomenin, arsyet pse ndodh, faktorët e riskut, por edhe problemet shëndetësore që mund të mbartë të gërhitja. Kemi të ftuar në studion sot profesor doktor Suela Sallavaci, mjekë ORL. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Të kam në studion e Hipokratit, edhe pse për herë të parë. Do të flasim për një problem fakt që është sa shëndetësor, aq edhe social, duhet të thënë. Që nuk është të thënë, nuk mungojnë edhe rastet kur mund të shkaktojë probleme edhe mes një çifti. Por e nisim me një shpjegim se çfarë është konkretisht gërhitja, si shkaktohet edhe sa e shpeshtë është. Okej. Atëherë, është vërtet që është një problem, ndoshta njerëzit e vuajnë më shumë nga ana sociale. Prandaj se edhe kur na vijnë që bëjnë vizita tek neve, thonë nuk po flëm dot gjumë, shqetësohemi të gjithë etj., por në fakt mbart me vetë është një problem shëndetësor. Dhe është gjithë përfshirës. Edhe çfarë është në fakt? Është një tingull i cili vjen pas një vibrimi që i ndodh muskulaturës së rrugëve respiratore të ngushtuara gjatë frymarrjes, kryesisht gjatë gjumit. Pra nuk është një frymarrje e rregullt. Ndjes të ndërpresë, por për ta kuptuar dhe unë. Nuk është një frymarrje e rregullt gjatë gjumit. Jo, nuk është një frymarrje e rregullt gjatë gjumit. Do të thotë që për një arsye, pra mund të kesh një gëritje të përkohshme, mund të kesh një gëritje të vazhdueshme, mund të kesh një gëritje me një intensitet të ulët dhe mund të kesh një gëritje me intensitet akoma më të lartë. Ndryshimi i intensitetit duhet na bëjë të vëmendshëm sepse këtu mund të fshihen patologji shëndetësore pas kësaj. Për cilat do të flasim? Sa më i lartë intensiteti aq më duhet jemi më të shqetësuar sepse intensiteti ka të bëjë sa më shumë vibrojnë, pra sa më vështirë është të kalojë ky ajri që të shkojë në pulmonet tona. Do të thotë, do të thënë sa më shumë vibrim, do të thënë sa më me vështirësi kalon shunti i ajrit për të shkuar në mushkëri. E kuptoj. Aq më shumë të shqetësuar duhet jemi që mund të ketë një problem. Pikërisht. Dhe mbi të gjitha çfarë është e rëndësishme është që gërhima është shenja e parë e alarmit për një patologji që ne mund ta diskutojmë gjatë javën ta diskutojmë, që është apnea nokturne obstruktive. Që prek si të rriturit dhe të vegjlit. Do ndalemi pasaj tek fëmijët. Por dua ta them që është shenja e parë e alarmit. Ne mund mos kemi asnjë shenjë tjetër, por vetëm të gërhiturit duhet na bëjnë të dyshojmë që mund ta kemi këtë gjë. E kuptoj. Si mund të pse shkaktohet? Sa do dilja tek pyetja e dytë. Cilët janë shkaktarët e gërhitjes edhe si lidhet veçanërisht me sëmundjet e tjera? Okej. Atëherë ka disa shkaktarë. Mund ta marrim që nga faktorët gjenetik familjar, që kanë të bëjnë me ndërtimin e trupit në mënyrë të ngjashme në një familje.
me veset e të jetuarit në një ambiente të ushqyrit të një lloj drejtimi, të veseve që mund të kemi në pirjen e duhanit, në përdorimin e alkoolerave apo të drograve, të gjitha këto janë të vërtetuara shkencërisht që bëjnë një lëshim, një relaksim, një zbeje të forcës të tonusit muskular që është e vendosur brenda organeve tona të frymarrjes. Për këtë arsye është më e lehtë që këta njerëz të kenë ngërritje. Tjetër, nga një pozicion minimal i vendosjes së kokës apo nga një zakon i fjetjes së gjumit, do të thotë, të gjithë mund ta kenë ndodhur që të kemi gërirë sepse kemi mbajtur pozicionin e kokës jo të përshtatshme, do të thotë që gjua apo uvula, pra indet e buta të gojës kanë ngushtuar pak alushmërinë e arit, por që kjo me lëvizjen, me pozicionimin e mirë ka përmirësuar. Pra, edhe pozicioni se si vendosim kokën kur flem, nuk është shkaktar gërirje. Nga ana tjetër, mund të jetë mënyra se si flon. Shumë njerëz flën anash ose përmbys që e ndihmon frymarrjen të jetë më qetë dhe pakson gërhitjen. Disa të tjerë flën në pozicionin shpinor dhe kjo e vështirëson për shkak se të gjitha, si të thuash, indet e buta, gjua etj etj bien mbi organin frymarrës, vështirëson kalëshmërinë. Është më mirë anash. Do me thënë anash ose përmbys, këtu i mësojmë biles edhe nënat e reja, i mësojmë që fëmijët i vënë anash ose përmbys, mos t'i vënë në pozicion supinal. Të tjera faktor janë të lidhura me patologjitë e hundës dhe patologjitë e fytit. Kështu ne mund të kemi një devijim të septumit, mund të kemi një hipertrofi. Ai që quhet në gjuhën popullore mishi hundës apo është tjetër? Jo, populli, populli në fakt i thot mishi hundës disa patologjive të hundës. Prandaj thash. Por kjo është devijimi i septumit, kemi hipertrofi të konkave që janë disa formacione të hundës të cilat i kemi të gjithë, por që janë më të zmadhuara, janë rinitet apo rinosinuzitet kronike që mund të jenë shoqëruar dhe me polipoz nëse kemi dhe faktor alergjik të bashkuar në këtë faktor, apo ai mishi huaj i fëmijëve që në fakt ka ndërtimin histologjik siç janë bajamet ose tonsilat palatine që vendoset në pjesën e mbrapsme të hundës, i cili kur infektohet shpeshherë bllokon frymarrjen dhe pikërisht është një nga arsyet, krijon një nga arsyet e gjërave. Kurse tek fyti pastaj janë patologji ke fyti apo ke goja, mund të jenë patologji të tonsilave, do të thotë që kemi hipertrofi të bajameve. Mund të kemi për shembull fenomene alergjike ku kemi dhe zmadhim të uvulës apo një ëntje të një edem të palatumit mole ose të qellës së butë. Mund të kemi për shembull një pozicionim të gabuar të nofullës së poshtme dhe okluzioni dentar jo i dur, pra këto janë kryesisht çfarë kemi në pjesën e sipërme të kokës. Pra mund të jetë edhe një problem nofulle. Nofulle që për cilin mbase ne simi aspekt vetëdijshëm, por që në kontrollet që bëhen ti zbulon sepse do ta bashkëshoqërosh kur të bësh diagnostikimin, do ta kuptosh edhe këtë problematikë. Me që dolim këtu. Faktor, jemi te faktorët. Faktorët të tjerë kemi obezitetin. Mbi pesha, ma mori mendja se edhe duhet të jetë një ndër faktorët kryesorë. Është një nga faktorët kryesorë që shohim për herë më shpesh tashti, për shkak edhe të rritjes së mbi peshës apo obezitetit, për shkak se vendosja e indit adipos, indit vjamor, përreth qafës dhe përreth organeve të frymarrjes ushtron një presion mbi të duke zvogëluar diametrin e lumenit të këtij tubi, nëse do ta krahasojmë këtu, ku kalon ajri. E kuptoj. Do të thotë vështirëson frymarrjen. Vështirëson frymarrjen dhe kjo bashkëshoqëron. Të tjera patologji është siç tham apnea nokturne obstruktive. Mund të kemi dhe probleme të tjera të lidhura për shembull të cilat edhe pse nuk janë vërtetuar, të kenë një lidhje të drejtë për drejtë shkencore, siç është astma bronkiale apo refluksi gastroezofagal, është vërejtur. Trajtimi i këtyre dy patologjive ka lehtësuar gërhitjen gjatë natës. Kështu që ka një lloj lidhje, mbase jo e drejtë për drejtë, jo por ka një lidhje. Po ka një lloj lidhje. Pra kemi shumë arsye pse njerëzit mund të gërhin. Po me smundje të tjera, për shembull, kam dëgjuar dhe prandaj po pyes që të rrëzojmë dhe mitet e gabuara që njerëzit që gërhasin edhe që gërhasin shpesh pra çdo natë kanë probleme edhe me zemrën. Mund të kenë probleme me zemrën. Kto janë pasojat? Kto janë efektet laterale të gërhitjes, e cila mund të ketë efekt lateral vetvetiu, por edhe për shkak patologjive që kanë shkaktuar, çfarë mund të ndodhë? Neve kemi një sasi gjaku që duhet na vëjë në tru, duhet na vëjë në mushkëri, një sasi ajri që duhet na vëjë. Kemi pa oksigjenin ne nuk jetojmë dot. E kuptoj. Mungesa oksigjenimit do të na japi problematika në tru, do të na japi problematika neuropsikiatrike ose mund të na japi edhe problematika pulmonare, të cilat janë të lidhura fortësisht me problematikat kardiake. Por nga ana tjetër është vërejtur në disa studime, se po i shikoja pak më me vëmendje studime të reja, që
ndikon negativisht gjithashtu vetë gërhima, pra vetë procesi të gërhiturit, i cili zhvillohet pikërisht siç tham nga ky vibrim i muskulaturës së enëve të formarës që janë shumë afër me arteret karotës, krijon një problematik që prish adventicjan, pra veshin arteres karotës, dhe nëse atje kemi të vendosur plaka aterosklerotike, ato fare mirë mund të shkëputen nga gjithë kjo dredhje dhe ky dhe gjithë ky vibrim dhe mund të krijojmë dhe probleme të ishemis, pra trombe. Do të thotë ky është një problem akoma dhe më madhor. Jo vetëm që kemi probleme kardiake, pra jo vetëm probleme kardiake, me zemrën, po mund të jetë edhe shkaktar për ishemi, pra probleme më të rënda, të cilat mund të hapi probleme që krijon ishemi në tru apo kudo qoftë ku vendoset trombi. Kështu që duhet na bjerë këmbana alarmit, edhe mos ta konsiderojmë kaq jo problematike. Ndalemi në një tjetër moment që është shumë i rëndësishëm. Çfarë ekzaminimesh duhen kryer nga dikush që vuan nga gërhitja ose që gërhet? Kryesisht pacientët që gërhasin i sjellin familjarët tek ne, sepse se nuk durojnë dot të zhurmën. Sepse personalisht ata nuk është se ndjejnë diçka përveç se një goje të thatë në mëngjes ose kur kemi një natyrë obeze që nuk ngopet me fryma, ai ka këtë problematikë edhe gjatë ditës. Do thotë nuk është se është problemi natës. Por e sjellin dhe ne duhet të fillosh vizita otorinolaringologjike i pari, ai është otorinolaringologu i cili bën vizitën e parë. E kuptoj. Dhe nisur nga shkaqet që ndodhin, nga çfarë mund ta shkaktojë këtë gërhim, ne përqendrojmë dhe vizitën tonë. Së pari anamnezën duke mbledhur shenjat klinike, për të kuptuar, për ta, si të thuash, për ta pozicionuar këto ankesa dhe pastaj detyrimisht për të kuptuar cila është shkaku pse ndodh. A kemi një problem me hundën, me fytin, kemi një problem të mbipeshës, apo kemi një problem të apnes nokturne për cilën do duhet flasim. Do të thotë apnea nokturne është pamundësia për të marrë frymë gjatë natës. Okej, në rregull. Që ti themi sa më thjesht edhe për publikun. Apo kemi një problem tjetër që mund të kishte të bënte me veset që ka njeriu. Do të thotë alkool, duanpirja, drograt e tjera e tjera. Apo flëkeq, pozicioni i keq dhe i rregullojmë shumë kollaj pozicionin, e kuptoj. Do të thotë që bëhet një vizitë dhe bëhen diagnostikime të organeve që mund të jenë përgjese për ta krijuar këtë. Padyshim, të bashkëshoqëruara me ekzaminime të tjera radiologjike apo laboratorike që mbështesin dhe nxjerrim diagnozën. Pra përveç vizitës ORL mund të ketë edhe diagnostikime të tjera në laboratorike, laboratorike për shume për të parë praninë e yndyrnave të larta, për të parë nëse ky obezitet është bashkëqëruar dhe me diabet mellitus, i cili nuk krijon, pra gërhima është gjëja më e lehtë që mund të kenë këto patologji, por që është alarmi për të na zbuluar ndonjëherë se ti ke një njeri mbipesh, por ti vetëm nga gërhima e çon të bëj disa ekzaminime, disa gjëra zbulon që ke edhe një patologji ekstra. Nga ana tjetër mund të bashkëqërohet me skanera, me radiografi për të kuptuar, me një bashkëveprim me mjekun maksilofacial për të kuptuar pozicionimin e nofullës poshtme dhe të okluzionit dentar, pra kemi disa përputhje së dhëmbëve, pra. Përputhje së dhëmbëve për të kuptuar çfarë ndihme do t'i japim individit që vjen, pacientit në këtë rast, në qoftë se o ta konsiderojmë kështu. E kuptoj. E përmendë doktoresha në fakt edhe pak më parë, flasim pak për gërhitjen tek fëmijët, që sipas statistikave ndodh ajo e, që ju e quajtët edhe shkencërisht quhet apnea obstriktive e gjumit. Në 0.7 deri në 10.3% të fëmijëve gjatë gjumit natyrisht. Çfarë është konkretisht ky fenomen? Atere. Dhe cilët janë fëmijët më të predispozuar për ta bërë këtë, për të patur këtë gjë? Atëre. Në fakt nga kjo smundje, nga kjo patologji vuajnë si të rriturit, si të vegjlit. Po këtë vegjlit është pak më e dhimbshme, pak më e rëndë sepse përjetohet shumë në familje. Çfarë ndodh? Çfarë është kjo apnea? Do të thotë që në mënyrë të vazhdueshme, të përsëritshme gjatë ciklit të gjumit, që duhet ishte fare i qetë dhe në një njeri që merë frymë normalisht nuk duhet kuptoje që ai njeri u është aty prezent. Po, po fle apo jo. Po fle apo jo. Si që ndodhë me zakonisht me fëmijët e vegjë. E vegjë që ti nuk dëgjon asgjë. Nuk kupton asgjë. Po, kështu që në një rast të tillë, atëre, për sëritja e pamundësis për të marë frymë në mënyrë të regullt, apo për të mos marë frymë fare për disa sekonda, ke hipopne ose apne. Hipopne është paksim i sasisë së ajrit që shkon, apnea është mungesa e kalimit të ajrit në mushkëri për shkak të patologjive të cilat, disa prej cilave ne i përmendëm, por që çfarë ndodh? Ky nuk është një gjumë i rregullt. Prindi vjen i alarmuar për fëmijën. Fëmia haron të marrë frymë, ne po e gdhim ditën dhe natën doktoresha me fëmijën sepse është umbyt për frymë, nuk ka frymë, nuk gjen pozicionin e duhur. Kam fëmijë që vinë të vizitohen, që kanë 3-4 muaj që flënë në pozicion ulur. Vetëm dhe vetëm që të kenë mundësi të aerosen. Çfarë ndodh? Ndodh pikërisht që
grada e ngushtimit të rrugëve të frymarrjes për shkak të prezencës së një hipertrofie, pra një zmadhimi shumë të madh tonsilar. Një zmadhimi shumë të madh të vegetacionit adenoid, pra mishit të huaj që i thot populli. Apo tek të rriturit për një devijim tepër të madh të perdes së hundës. Apo për shkak të një polipoze, një pranie, apo një tumori nazal të hundës apo të nazofarinksit. Apo për shkak të obezitetit, se dhe ke fëmijët e kemi faktorin obezitetit. Është drejt. Është par vjet kam bërë një studim lidhur me fëmijët me këtë sindrom dhe 4% e fëmijëve të studiuar ishin obez. Dhe kishin këtë lloj fenomeni, pra nuk kishin patologji të tjera, por vetëm për shkak të mbipeshës kishin këtë lloj problemi. Do të thotë, çfarë ndodh? Duke mos bërë një gjumë normal gjatë natës, ti ke disa shenja klinike tepër të veçanta gjatë ditës. Njerëzit janë të përgjumur. Okay. Sepse s'janë ngopur me gjumë, e drejtë. Okay. Dhe duke mos u oksigjenuar truri, ti ke humbje të përqëndrimit të vëmendjes. Je i irrituar, pra je nervoz. Nga ana tjetër fëmijët nuk shkojnë mirë në shkollë sepse nuk bie niveli inteligjencës për shkak se nuk oksigjenohet truri dhe ne e kemi këtë gjën edhe kur s'kemi apne nokturne, por kemi vështirësi kronike të frymarrjes me hund, se njeriu duhet marrë frymë me hund, detyrimisht ajri që shkon në larg, domethënë që shkon në kokë, në trurin ton është më i pakët, oksigjeni shkon më pak. Ju thash që gjithë furnizon mirë siç duhet. Nuk furnizon siç duhet dhe pikërisht kjo ndikon në këtë pjesë. Pra një fëmijë është nervoz dhe i pavëmendshëm. I pavëmendshëm me humbje të fokusit, bie në mësime, frymarrja që është e vështirë, gërima gjithnatën sikur të kesh një njerëz shumë të rritur, pra ti nuk e beson që është aq i vogël fëmia dhe ka këtë gërim. Nga ana tjetër, nuk është vetëm ky problemi. Problemi është që këto bashkëshoqërohen me patologji të tjera. Dhe tek të rriturit apnea nokturne nuk është vetëm kaq, por ne kemi raste të aksidenteve automobilistike sepse pacientin e zë gjumi duke i dhënë makinës. Pra vjen të bëjë një vizitë dhe duke i bërë vizitën e zë gjumi aty në karrige. Janë të pangopur me gjumë, të pa oksigjenuar, të pangopur me gjumë dhe detyrimisht ky është një problem madhor. Është e shpesht kjo lloj në rastet që vuajnë prekohësh dhe në rastet ku patologjia është e avancuar, pse e ka shkaktuar këtë gjë? Jo se nuk e hasim. Do të thotë, nëse kemi 100% të pacientëve që ne trajtojmë, 10% e tyre janë me apne nokturne. 10% e tyre. Po, që nuk është pak, me thënë drejtë. Nuk është pak, jo. Tani dalemi pak se e prekëm diagnostikimin, edhe shkaktarët, edhe elementët të tjerë, se si trajtohet gërhitja. Do të thonë, mjafton eliminimi i shkakut, që ju në fakt e përmendët në një farë mënyre, shkaqe duke gjetur shkaqe, duke zbuluar shkaqet, apo kemi mjekime, trajtime alternative për gërhitjen? Po, kemi normalisht në qoftë se do të drejtohet, patjetër që duhet drejtohet ke mjeku. Dhe nuk diskutohet që masat e para që do të merren janë pikërisht të largosh arsyen pse është shfaqur gërhitja. Gjim shkaktarin, gjë e parë fare. Duke gjendur shkaktarin ti mund të luftosh. Dhënia e mjekimeve me medikamente nuk ka qenë rezultativ për hir të vërtetës, sepse ti nuk largon atë arsyen reale të gjës. Vërtet. Padyshim, nëse është e lidhur me veset dhe me kushtet dhe me mënyrën se si jeton, ndikon, sepse nëse ti rregullon pozicionin e jastëkut, nëse ti heq dorë nga alkooli, duani e tjerë, kjo tenton të rrisi pak tonusin muskular. E drejtë. Dhe detyrimisht është shumë e rëndësishme që këto masa ne i kemi në dorë ti marrim. Ndërkohë nga ana tjetër, nëse kanë patologji të hundës apo të fytit, detyrimisht që këtyre do t'i nënshtrohet interventi në mënyrë që unë të largoj këtë pengesë dhe t'i jap mundësi këtij pacienti të marrë frymë normalisht. Duke u rregulluar frymarrja, do t'ulet në mos do të zhduket dhe shenja e gërhitjes. Pra nuk është se ka një kokër të posaçme që jo, nuk ka një gërhitjen. Nga ana tjetër, një ilaç të caktuar. Kur neve i kemi larguar të gjitha këto, dhe kur kemi pacientë të cilët i kanë bërë, neve kemi edhe ndërhyrje pak më të thelluara, të cilat janë ndërhyrje që kanë të bëjnë me, si të thuash, me mundësinë për të zgjeruar pak kavitetin e gojës. Do të thotë, duke sakrifikuar në thonjza, indin e butë, duke përfshir uvullën dhe qelëzën e butë, me metodën e radiofrekuencës apo kirurgjikale, në mënyrë që të kemi një mundësi ta kemi të zgjerojmë pak të, si të thuash, ta zgjerojmë pak hapsiren e fytit, pra si të thuash, të kemi një diametër më të madh ku do kaloj ajri. Zgjerojmë rrugët e frymarrjes, për të lejuar këtë furnizimin me ajër. Por sigurisht, këto lloj ndërhyrjesh nuk kanë qenë 100% të suksesshme e para, sepse nuk mund të kenë një efekt të përhershëm. E dyta, sepse gjithçka që operohet lë një cikatrice, dhe vetë cikatricia nesër pas nesër mund të krijojë një ngushtim tjetër. Aha. Do të thotë, deri në fund asnjëherë nuk i është gjendur nga ana kirurgjikale zgjidhja 100% problemit.
ka dhe metoda tjera. Mm-hmm. Kur ne duam të kryojmë, sepse kemi problem me frymarin më shumë se sa gërima, mm-hmm. ne mund të kemi disa aparatura të cilat qojnë një presion pozitiv oksigenimi, që mund të vendoset në unda po me mask, si papet e ndryshme, cilat qojnë në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë natës, sasinë e dur të oksigenimit, mm-hmm. në mushkëri, pra pak të pacientin nuk vuan për oksigenin, për ajrin. Dhe kjo letëson, duke pasur rrugë më të lirë shmetjer, letëson dhe ridiku edhe shënjën e gritjes. Doktoresha, se kemi ezauruar minutat, po vetëm një gjë shumë shkurt, më shumë edhe për fiksimin tim, sepse sho online shiten ca byzylyk që gjasme pengojnë ose unaza, funksionojnë, do më thëmë funksionojnë, trektojnë nga jashtë, që e ndimojnë personit të mos gërhasi. Këto të them të drejtën nuk shkojnë, nuk më shkojnë me asnjë gjë, nuk më vjen. E pra shkencërisht ne kemi disa stripe që mund vendosen në und për të zgjeruar pak flegrat e undës, që ka sens. Po jo ka këto. Disa aparatura që mund vendosen për ta mbajtur nofullën në vendin e dur gjatë natës. Ja, si kjo që po shohim në ekran, po. Por gjithsesi këto janë, por këto pyetë sepse ka plot njerëz që vuajnë nga gërhitja dhe shkojnë edhe blejnë lloj-lloj gjërash, tashmë me globalizimin ti mund të blesh një gjë që ndodhet edhe në Zelandën e Re, kështu që atëherë këto nuk funksionojnë, kështu që shkencërisht nuk është e vërtetuar. Nuk ndodh, ja. Të falenderoj shumë, ishte bisedë realisht shumë interesante, edhe nga ana personale, por edhe nga ana profesionale. Faleminderit që ishe sot te Hipokrati. E falenderojmë doktoreshën për këtë bisedë dhe e përmenda faktin që në fillim që kjo temë është sa sociale aq edhe shkencore dhe jo rrallëherë shkakton probleme mes çifteve për shkak të gërhitjes, se do të që njëri prej partnerëve nuk flet dot për shkak të gërhitjes së tjetrit. Kështu që kemi ardhur tek momenti vizitës tek mjeku, do të ndjekim rrugtimin e një çifti pikërisht për të gjetur dhe për të zbuluar shkakun e gërhitjes. E shohim bashkë. Gëritja është një fenomen që i ndodh shumë njerëzve në mbar botën, por përveç se ajo është një bezisje shumë e madhe për personat që janë afër jush, ndodh që ajo mund të jetë edhe si shkak i një sëmundje apo patologjie të rrezikshme të shëndetit tuaj. Do të ndjekim tani rastin e zotit Mesir, ai do të kryejë një vizitë tek mjeku otorinolaringolog për të parë se nga se i vjen kjo gëritje. E ndjekim. Mirdita. Hajde ne ulun. Mirdita. Si kalone? Faleminderit. Si keni qënë? Mirë. Se keni ardhur sot? Ti për që kemi ardhur, doktoresh, jam shumë e shqetësuar për bashkëshortin. Pse? Se gërhet shumë natën. Aha. Aq shumë gërhet sa është bërë padurushme, edhe vetë ka raste që i ndodhë që i merret fryma edhe ngrihet shumë i shqetësuar. Pra përveç se gërin, ka dhe një problem të përmbajtjes, apo jo? Sa vjeç jeni, zotri? 76. Mashallah. Sa kohë ka zonjë me këtë shqetësim? Po ka një 2 vjet. 2 vjetë. Është rënduar kohët e fundit, apo një lloj ka qenë që nga fillimi? Jo, vjen duke rënduar. A kemi ndonjë smundje që bashkëshoqëruese, ndonjë smundje që e dim? Jo. Kurohemi për diçka? Jo. Kohët e fundit, kemi në një rritje në peshë apo diçka? Rritje në peshë, po. Është vështirësuar gërima me rritje në peshë të zotris? Njësoj. Njësoj, pra fort ka qenë vazhdimisht. Fort deri sa e ngrej natën, çfarë po mos se më morë mendjen. Njësoj. Ne duhet bëjmë një vizitë. Duhet që të shikojmë pse vjen kjo situatë, çfarë problemi kemi? Sepse kjo vështirësi në frymarrje mund të krijojë problematika të tjera. Dhe të themi çfarë do bëjmë. A kemi nevojë të diagnostikojmë akoma më thellë dhe si mund ta trajtojmë situatën? Dakord? Të bëjmë një vizitë vogël. Vizita konsiston në parjen e hundës, të fytit, edhe të larynxit nëse kemi nevojë, që të shikojmë nëse kemi ndonjë patologji që shtrihet aty dhe që na paraqet problematik apo jo. Do t'i bëj një vizitë zotëris. Juve zonë do të qëndroni pak jashtë dhe pastaj ne do shihemi për t'ju treguar dhe juve se çfarë do bëjmë pastaj me zotrin. Dakord? Dhe si u ta ndjekim situatën. Dakord, shumë. Dakord? Shumë. Okay. Atëherë, do vizitojmë hundën, siç të thash dhe që pari. Do vizitojmë dhe fytin për të parë në një penges, në një problematik që kemi. Riqet se nuk kemi asë një loj problemat, asë një dhimbje, asë një loj sikleti. Juve keni një vështirësi në frymarrje, apo jo? Kam. Sepse unë shikoj që
e kemi një devijim të perdes së hundës, devijim të septumit, dhe ju pengon, veçanërisht në anën e djathtë, ajo ka një pengesë. Për këtë arsye, gjatë natës flini me gojë hapur dhe më thatë që ju ri goja e thatë. Kështu që do duhet të shikojmë tashti dhe fytin, duke ndytur goja e thatë, kryohet problematik edhe brënda në fytë. Shikojmë si është madhësi e bajameve, si është qelza dhe indit e buta atje brënda. Ma hap pa gojën të lutem. Janë dhëmbëtuaja këta? Okej. Okay. Mëri me qetësi, një moment, mos më shtrëngo të lutem. Hap e gojë, merë dhe frym me gojë. Shumë mirë, shumë mirë. Okej. Okay. Do një problem alergjik? Ja. Në i problem në isiklet? Atere, më lejo të kontrolloj pak. Ule pak kokën të lutem. Okej. Okay. Sot ke je esëll? Po. Okej. Okay. Atëherë do shikoj pak më thellë, që të shikojmë ta mbyllim të gjithë kuadrin otorinë për të parë dhe pjesën e poshtme, pra larynxin, edhe hyrjen për në ezofag, për të parë nëse kemi ndonjë edem apo ndonjë patologji atje. Dakor? Është vetëm 30 sekonda. Unë do të kontrolloj nëpërmjet një pasqyre, e cila na e lejon këtë gjë. Do ta mbaj pak gjuhën për jashtë për 30 sekonda dhe pastaj më njëherë do të kemi marrë një, do të shikojmë se ku jemi. Dakor jemi? Do ta nxirrni gjuhën për jashtë, ashtu, dhe pastaj unë do ta mbaj gjuhën me gaz, do shikoj me pasqyrë. Qartë. Dakord? Nxirre pak gjuhën për jashtë, shumë mirë. Me qetësi? Po. Merë dhe e frymë me gojë? Shumë mirë. Merë dhe e frymë me gojë? Bëj e. E. Shumë mirë. Bëj i. E. Shumë mirë. Okej. Okay. Kaq ishte vizita jonë, dhe do flasim tashti se si do veprojmë që të kuptojmë dhe të për të ndihmuar si do ta zgjidhim këtë problem. Dakor. Dakor? Atëherë zonjë, unë i bëra një vizitë ollësishme bashkëshortit dhe do duhet që t'i jap dhe një dy ekzaminime shtesë për të kuptuar, por ajo që pash me sy është që kemi një devijim, pra një deformim të perdes hundës, e cila e pengon të marrë frymë normalisht nëpërmjet hundës dhe detyrimisht ne pastaj do duhet edhe të shikojmë se si mund ndryrim për ta ndihmuar. Po ashtu dhe ke goja, shikoj që kemi një ëntje të indeve të buta të gojës, të qelëzës, të uvullës, e cila është më zmadhuar se zakonisht. Kështu që kur të bëjmë ndërhyrjen, do ndërhyjmë edhe për septumin e hundës, edhe për ta zgjeruar pak të zgavrën e gojës në mënyrë që gjatë natës ta lehtësojmë sa të jetë mundur, mundësisht ta zhdukim gërimin që ai ka. Mbi të gjitha, të riparojmë vështirësinë që kanë frymarrje. Pastaj ajo vjen, përmirësohet duke përmirësuar edhe këtë vështirësinë në frymarrje. Dakord? Këtu do t'ju shkruaj disa analiza që ju duhet të bëni. Edhe kur t'i keni përgjigjet, detyrimisht që duhet që të rishihemi dhe të shikojmë se si do vendosim. Përderisa ka shtuar pak në peshë, do t'i jap një dy ekzaminime për të parë dhe si kemi ndyrnat në gjakë e të tjerë. Do bëjmë edhe një dy ekzaminime tjera sepse kur kemi shtim në peshë zakonisht bashkëshoqërohet edhe me diabet, kështu që unë dua të shikojmë çik gjendjen e tij të përgjithshme, plus duhet bërë një skaneri kokës për të parë gjithë problematikën që nuk arrin ta shikoj syri. Ashtu siç edhe ju thash kur bën ditë vizitën, atëherë perdja hundës vazhdon të jetë deformuar deri mbrapa, deri atje ku nuk e shikon dot syrin deri në fund. Sinuset nuk janë në këtë moment me ndonjë lloj problemi inflamacioni apo infeksioni, por perdja hundës është goxha e shtrëmbur dhe nga ana tjetër vjet rreth dhe një ëntje goxha e madhe, siç edhe e kemi thënë, e konkave, mishrave të hundës që kemi ke hunda, të cilat e vështirësojnë shumë kalueshmërinë e arit nëpërmjet hundës. Dhe kjo është dhe arsyeja pse rigoja hapur, pse gërim dhe i kemi gjithë tosikletën. Do të thotë, kjo patologji e hundës, e cila është shumë vjeçare, domethënë, nuk ka mundësi që të jetë këtë ndodhur tash se ju nuk më thatë që ka pasur një traumë kohët e fundit apo jo. Do të thotë që kjo me kohë tash ti detyrimisht edhe tonusi muskular për shkak të moshës bie, do të thotë mjafton diçka fare e vogël dhe e bën atë edhe më problematike. Kjo justifikon pse ai dhe gjatë natës haron ndonjëherë të marrë frymë, për më tepër që kemi edhe goxha ëntje të indeve të buta të gojës. Tani si do dalim? Çfarë do bëjmë? Si do ta ndihmojmë zotrin? Padyshim që kemi mundësi ta ndihmojmë, detyrimisht duke drejtuar perden e hundës dhe duke e vepruar me një metodë të kohëve të fundit, një metodë e cila nuk lë
nuk është një operacion me fillt, por që është me anë të radiofrekuencës, ne e heqim një pjesë të këtyre indeve që nuk na shërbejnë, duke e zgjeruar pak hapësirën e gojës, pra duke pasur mundësi që të zgjerojmë dhe të regulojmë, të drejtojmë të gjithë vendin ku duhet kaloj ajri. Edhe unë kam një shpresë që pas kësaj ne do të kemi rezultate shumë të mira. Për frymarin që është gjamë në rëndësishme, dhe pastaj edhe të ulet, mbase edhe të zhduket gërhima që ka zotëria. Po, po, e mora vesh. Se i ka bërë, këtë gjë e ka bërë edhe një afërm jonë dhe i ka dhënë rezultat. E, po, shumë mirë. Shpresojmë që edhe ne... Ti jemi në rrugë të mbarë. Nga ana tjetër, sepse është shumë e rëndësishme për shëndetin e ti, ne duhet të bijem pak në peshë. Duhet të bijem në peshë, sepse është shumë e rëndësishme për zemrën, për mushkrit, për shëndetin në përgjithësi, sepse le të kemi gërim, po të kemi shëndetin në rregull, ndërkohë kur i kemi problematik për shëndetin, atëherë detyrimisht kjo bëhet gjendje alarmante. Kështu që detyrimisht duhet ta ndihmosh zotrin, të rish pak te koka për të rënë pak në peshë, apo jo? Këte, doktoresh, sa rrezikshme është kjo ndryje në mund? Qitë veprojnë në ata, apo ja, mos ta bëja, mos ta ke nevojnë. Në hund dhe ke goja, ne do t'i bashkë shoqërojmë ato, dakord? Pa tjetër. Okej, kjo është një ndërryre kategorisë të mesme, pra nuk është ndërryre e rrezikshme. Sigurisht që duke qenë që do të operojmë dy organe, detyrimisht që do t'a bëjmë me anestezi të plot, ju do t'jeni në gjendje gjumi, ne do të kontrollojmë me analizat specifike para interventit, se si është gjendja juaj totale. Pra, a na e lejon organizmi juaj që ta bëjmë këtë intervent. Dhe si të kemi marrë këto përgjigje dhe këtë situatë, detyrimisht që neve pastaj mund të bëjmë interventin pas një lloj problem. Juve në vizitën e parë më tha që nuk ndiqeni dhe nuk merrni mjekim për asnjë gjë. Do të thotë që kjo është një faktor pozitiv që na ndihmon dhe na shtyn më tej që neve të jemi më të bindur për suksesin e interventit. Por rrezikshmëri nuk është nga ato lloj operacione që paraqet rrezikshmëri. Përkundrazi, janë nga operacionet e zgjedhura që na ndihmojnë për disa funksione, për frymarrjen, për gërhimin, për gjitha, për gjithë marrëveshjen tonë. Shumë faleminderit. Ju lutem. Shumë faleminderit, doktoresh. Sa po ndoqëm fakt rrugtimin e një çifti në përpjekje për të gjetur shkaqet e gërhitjes, ekzaminimet që ata kryen dhe natyrisht edhe rekomandimet e duhura nga mjekja ORL lidhur me këtë gjendje. Por nga ana tjetër, nëse mbani mend pak minuta më parë në bisedën që zhvilluam me doktoreshën, prekëm edhe apnen e gjumit tek fëmijët e vegjël, por dhe problemet e saj. Redaksia e misionit Hipokrati ka përgatitur një material mjaft interesant lidhur me këtë çështje. E ndjekim. Apnea obstruktive e gjumit tek fëmijët ose e thënë ndryshe në mënyrë popullore, ndalimi i frymarrjes për pak sekonda gjatë fjetjes, është një sindrom serioze që ndodh në rastet kur gjatë gjumit bllokohen plotësisht ose pjesërisht rrugët e sipërme të frymarrjes. Ky fenomen është zakonisht i shprehur tek fëmijët që kanë bajame të zmadhuara apo mish të huaj në hund, të cilat pengojnë rrugët e sipërme të frymarrjes dhe përjetohet nga fëmia si zënie e frymës dhe zgjimi të merruar gjatë natës. Ndërprerja e frymarrjes gjatë gjumit shfaqet tek 1-5% e fëmijëve në moshat nga 2-8 vjeç. Apnea e natës apo ndërprerja e frymarrjes gjatë fjetjes tek fëmijët nuk duhet neglizhuar apo anashkaluar. Në rast se prindrit vërejnë që fëmijët e tyre gjatë gjumit të natës flenë me gojë hapur, gërhasin, nuk bëjnë gjumë të qetë, djersiten së tepërmi, kanë ndërprerje të shkurtër të frymarrjes apo marrin pozicione jo të zakonshme, duhet të konsultohen patjetër me mjekun pediatër specialist. Këto shenja shoqërojnë gjithashtu me inkontinencë urinare, pra mos mbajtjen dot të urinës, lodhje dhe humbje në peshë. Apnea e gjumit është një fenomen i rrallë tek fëmijët e vegjël dhe të predispozuar për ta patur atë janë fëmijët me bajame të zmadhuara apo të quajtura ndryshe adenoide, fëmijët që kanë probleme me tonusin e muskujve të fytit, fëmijët e lindur para kohe, fëmijët që kanë në mënyrë të shpesht infeksione të rrugëve të sipërme të frymarrjes. Të parët që arrin të vënë re problemin që fëmia ka me frymarrjen gjatë gjumit janë sigurisht prindrit, por është gjithashtu edhe mjeku pediatër i cili evidenton një problem të tillë. Kjo ndodh në rastet kur mjeku ndjek në mënyrë rigoroze fëmijën dhe vren probleme në kurbën e rritjes apo marrjen e peshës së fëmijës. Nga ana tjetër, mosplotësimi i normës për gjumë, pra i orëve të nevojshme të gjumit tek fëmijët, mund të ketë pasoja të tilla si
probleme me përqëndrimin në shkollë, probleme të lidhura me sjellje të padëshirueshme, ndryshime të theksuara të karakterit, lodhje kronike, dhimbje koke kryesisht në mëngjes, apo zë kronik të ngjirur. Mjeku i familjes apo pediatri duhet të orientojë prindrit për konsultë tek mjeku specialist, si mjeku otorinolaringolog, ortodontisti për formën e fytyrës apo kirurgu maksilofacial. Dhe kemi mbritur në fund të emisionit, thuaj se në fund, në fakt, sepse kam një njoftim të rëndësishëm për të gjithë ju. Duke nisur që nga emisioni sotëm, redaksia Hipokratit do të startoj një praktik të re, duke parë fluksin e madh të kërkesave që na kanë ardhur, jo thjesht për informacion, por për t'ju dhënë her pasere edhe ndim konkrete, Hipokrati ka vendosur që çdo javë të dhuroj një paket ekzaminimesh shëndetësore. Kjo besoj është një mënyrë shumë e mirë që dhe ju të sensibilizoni sa më shumë për të kontrolluar rregullisht shëndetin tuaj. Është një praktik që do të realizohet nëpërmjet bashkëpunimit që emisioni Hipokrati ka me një prej mbështetësve më të mëdhenj të këtij emisioni, në fakt rrjetin e laboratorëve Intermedica. Pra çdo javë në faqen e Hipokratit në Instagram do të ketë një quiz. Pra, një pyetësor shumë i vogël, edhe që do të testoj një urit tuaja, ja, lidhur me temën që kemi diskutuar në emision. Kush nga ju përgjigjet sakt dhe natyrisht ndër të parët, do të mund të jetë përfituesi i paketës ekzaminimeve shëndetësore për atë javë. Kështu do të testojmë paksa edhe një urit tuaja dhe sësa të vëmendshëm keni qenë gjatë emisionit Hipokrati. Dhe me rubrikën Lifestyle Medicine mbyllet edhe emisioni i sotëm, ku nutricionistja jonë, Diola Dosti, na ka dhënë disa këshilla shumë të mira për të zbutur apo parandaluar gërhitjen. Mos harroni, na shkruani në faqen e Hipokratit në Instagram dhe në Facebook. Kalofshi bukur! Të gjithve na ndodh që të kemi zënë veten natën duke gërhitur ose mund të kemi një partner i cili gërhet. Nuk është asnjë gjë e jashtëzakonshme. Gërhitja nuk është gjë tjetër veçse një lëvizje e bllokuar ose një lëvizje jo e lirshme e ajrit që ndodh midis pjesës së kanalit nazal ose të hundës edhe fytit. Mund të duket i çuditshme fakti që disa ushtrime specifike, por edhe disa ushqime specifike, apo edhe çajrat mund të ndihmojnë në eliminimin e gërhitjes. Prandaj kam ardhur këtu për të shijuar një çaj, kam zgjedhur një lloj çaji i cili ka lloje të ndryshme të bimëve, por kryesisht, siç edhe duket, dominon mente dhe kamomili. Kjo sepse mentja dhe kamomili ndihmojnë në relaksimin e muskujve në pjesën e kraharorit. Gjithashtu është shumë e rëndësishme që të kemi edhe një sistem nervor të qetë përpara se të flejmë gjumë. Por edhe gjatë momentit që jemi duke konsumuar një çaj, mund të bëjmë disa ushtrime që le të themi ndihmojnë në eliminimin apo në reduktimin e gërhitjes, pikërisht për faktin sepse lehtësojnë rrugët e frymarrjes. Një problem të shtuar me gërhitjen kanë personat që konsumojnë alkool, që janë konsumues të cigares, por gjithashtu edhe personat që vuajnë nga sinuset. Prandaj gjatë konsumit të çajit është mirë që konsumin e çajit ta shoqërojmë me disa ushtrime dhe disa prej tyre do t'i bëjmë tani së bashku. Me këtë pjesën e gishtave duhet të ushtrojmë pak presion në pjesën e fundit të hundës, pra duke ushtruar presion në mënyrë që të ndjejmë një dhimbje të lehtë dhe të stimulojmë sistemin e qarkullimit të gjakut dhe zhbllokimin e rrugëve të frymarrjes. Një tjetër ushtrim është nëpërmjet kësaj pjesës së dorës të bëjmë pak presion në pjesën e poshtme të qafës, sepse thuhet që pjesa e poshtme e qafës lidhet me shëndetin e organeve të frymarrjes. Unë jam duke shijuar çajin tim deri në fund, do t'ju lej që të shkoni deri tek Indriti, tek shtëpia e Indritit. Indriti do t'ju tregoj disa ushtrime të tjera ekstra me përdorimin e jastikut, edhe disa ushtrime të cilat duhet i bëni në shtratin tuaj përpara se të flini gjumë në mënyrë që të reduktoni dhe të eliminoni gërhitjen. Pastaj do të kthehemi përsëri së bashku për t'ju treguar dhe dy receta të cilat mund t'i bëni në kushtet e shtëpisë në mënyrë që të reduktoni gërhitjen tuaj. Faleminderit Diola,
Përshëndetje mishë të Hipokratit, përveç se ushqimeve dhe dietës shumë të rëndësishme për një gjumë të qetë dhe pa gërhitje, kemi edhe disa ushtrime dhe teknika që na ndihmojnë të eliminojmë gërhitjen. Paraprakisht, do doja të thoja që eliminimi dhe i cigares dhe i alkoolit është shumë i rëndësishëm për të eliminuar gjithashtu dhe gërhitjen dhe rënja nga pesha. Rënja nga pesha shumë rëndësishme për një gjumë të qetë dhe pa gërhitje. Po filloj me disa teknika, fillimisht të frymarrjes dhe më pas pozicionit të gjumit për të eliminuar gërhitjen dhe për një gjumë sa më të qetë. Kur ndodh gërhitja, trupi është në stres, truri është në stres, pikërisht sepse nuk ushqehet sa duhet me oksigjen. Zemra gjithashtu punon e sforcuar, sepse ne nuk krijojmë një frymarrje normale, por krijojmë një frymarrje të sforcuar, është gjuha që na bllokon vazhdimisht si valvul aparatin e frymarrjes. Atëherë, fillimisht për të oksigjenuar trupin, pra për të relaksuar trupin, ne duhet bëjmë disa frymarrje shumë rëndësishme kjo, të përqendruara dhe të vëmendshme. Mundësisht me abdominal, pra para se të flejmë, këto frymarrje dhe teknika jo më shumë se 5 minuta, ndihmojnë shumë për ditë. Pra frymarrja me abdominal duke përfshirë diafragmën, jo me gjoksin, atëherë me abdominalet, marim frymë thellë, e lëshojmë lehtësisht. Nëse duam për një oksigjenim akoma më të mirë, ku kemi probleme me gërhitjen, mund të marim frymë 2 herë dhe mund të bëjmë një frymëzjerje. Pra, në stomakun, qetësisht, lëshojmë frymën. Mund të bëjmë deri në 10 frymarrje të tilla, gjithashtu mund të bëjmë 20 ose 30, pra minimumi 10 frymarrje mund të arrijmë deri në 30. Para se të flejmë kur të jemi te krevati. Është shumë e rëndësishme për t'u theksuar që te gërhitja një rol shumë të rëndësishëm luan dhe gjuha. Gjuha dihet që është një muskul. Atëherë si çdo muskul duhet të forcohet, pra duhet të ushtrohet në mënyrë që ta bëj punën e tij në maksimalisht. Fundi i gjuhës mund të jenë ato muskujt e dobët, të cilët bllokojnë aparatin e frymarrjes dhe ka raste që gjatë gjumit ne ndiejmë atë apnean, mungesën e frymarrjes, mungesën e oksigjenit dhe bëjmë, domethënë, zgjohemi nga gjumi, krijojmë një shok, pikërisht gjatë apneas është dhe momenti ku ka ndodhur dhe shumë atake kardiake, sepse mungesa e frymarrjes për rreth 8 orë apo gërhitja për rreth 8 orë, pra një frymarrje jo e mirë, bën që zemra të punojë keq, bën që trupi të mos relaksohet. Pra kjo mund të çojë deri në çrregullime të zemrës. Pra mund të kemi smundjet kardiovaskulare, mund të kemi probleme me frymarrjen, mund të kemi probleme me hipertensionin. Pra një teknikë e gjuhës është ta shtym gjuhën sa më fort tek dhëmbët e parë. Pra gjuhën sa më fort, është pak qesharake, po si pamje, po duhet ta shtym gjuhën sa më fort dhe të ushtrohemi kështu 8 apo 10 herë. Pra gjuha shumë fort te dhëmbët e parë. Gjithashtu, shtym dhe ngjeshim gjuhën shumë fort tek tavani, mund themi i gojës apo tek qellza, pra e shtym shumë fort lart. Gjithashtu mund bëjmë masazhin nga përpara tek dhëmbët e kalojmë gjuhën deri në fund afër fytit, pra në formë hardkore tek qellza jon. Dhe kjo na bën që nëse e bëjmë vazhdimisht e ndjejmë tek fyti muskujt e gjuhës. Një gjuhë e fortë, pra një muskul i fortë i gjuhës, bën që gjuha të mos bllokojë gjatë gjumit aparatin dhe pjesën e fytit që dhe ne mund të marrim frymë normalisht. Gjithashtu shumë i rëndësishëm është edhe pozicioni i gjumit. Shumica jon flen gjumë pa e ditur pozicionin. Unë mund të rregoj një pozicion shumë të thjeshtë që ndihmon shumë në gërhitjen dhe në një frymarrje sa më të mirë. Pozicioni e shumica e njerëzve për shembull mund të flën me fytyrë nga tavani dhe me shpinën poshtë. Unë do sugjeroja pak anash, mundësisht në krahun e majt, do ta shpjegoj pse. Anash, jashtë ku jo shumë i lartë dhe jo shumë i ulët, midis qafës dhe shpatullës dhe ne mund të qëndrojmë në krahun e majt kështu anash. Dhe kjo ndihmon mirë në frymarrje dhe në mos gërhitje. Gjithashtu forma e stomakut bën mirë edhe për stomakun, sepse kemi një formë të stomakut në gjysmë hënë, në formë harkore. Dhe fillimi i stomakut është larg. Në momentin që flem nga krahu tjetër ose poshtë, ndodh që pikërisht aty ku ushqimet hyn në stomak, gjatë gjumit mund të dalin lëngjet e ndryshme të stomakut apo mund të kemi probleme me aciditetin tek fyti. Pra, në krahun e majt nuk ka asnjë problem për zemrën, mund të flëmë shumë qetë dhe krijojmë një frymarrje normale.
Shumë interesante ushtrimet e Indriti, ndërsa unë jam zhvendosur në kuzhinën e Blerit Dervishi. Bleri, përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se erdha. Faleminderit për suportin që na jep gjithmonë. Ke probleme me gërhitjen? Në fakt, është një pyetje. Të gjithë kemi probleme me gërhitjen, por... Po, varet domethënë nga ngarkesa ditore, nga stresi, nga... Pra ti e lidh gërhitjen me stresin edhe me ngarkesa ditore? E lidh sepse në të kaluar një miku im, domethënë shumë i ngushtë, që është neuropsikofiziolog, më ka dhënë sa shpjegime mbi gërhitjen, sidomos në momentin kur domethënë truri ose trupi i njeriu është mbi ngarkesë. Gërhim më shumë. Po. Teorikisht po, teorikisht, edhe funksionon, mendoj unë. Në rregull, këtu shikoj vetëm klorofilon. Këtu po, një salat? Sepse, dhe më thënë, të gjitha gjethet jeshile, barishtet, të gjithë përbërësit, dhe më thënë, që përmajnë shumë klorofil, një mëjnë shumë për qarkullimin e gjakut, janë antioksidant, edhe mi të gjitha edhe për sistemi nervor, që relaxojnë. Qetësojnë edhe relaxojnë sistemi nervor. Përveç këtyre, ndoshta edhe këto erëzat të cilat do t'i shtosh... Absolutisht, si që dini shumë mirë gjatë... Gjatësinës nuk mund t'i gjemë të gjitha. Po. Edhe këtu kemi bërë një mente, një plur mente. Plur mente. Plur mente. Sepse mente tani fillon edhe qele nuk është gati 100%. Edhe këtu kemi një plur koriander dhe majdanos. Kripën e zvendësojmë me sojën, nuk më pëlqen të përdor kripën, por më pëlqen gjithmonë ta zvendësojmë me një përbërës natyral. Po. Edhe sigurisht limoni. Patjetër. Vitamina C. Vitamina C. Që është shumë e rëndësishme. Dakor. Atëherë, ti bëjmë gati shpejt shpejt. Shumë e thjesht. Kam përshtypjen që nuk do të marrë shumë kohë. Pasi kemi larë të gjitha. Kjo është shizo. Janë gjithë shizo. Po. Pak choy. Që është një bim japoneze. Përveç këtyre, kur kombinohen të gjitha barishtet e egra, salata e jeshile, me erëzat... Spinach baby. Baby spinach, me llojet e tjera të erëzave, ndihmojnë edhe në pastrimin e kanaleve... Kardiovaskulare. Po, edhe në pjesën e mushkrive, por edhe në pjesën e kanaleve nazale, sidomos ata që kanë probleme me sinusët. Sinusët, po. Salat e jeshile normale klasike, rukola. Pra një lloj shmëri ose një diversitet po. Të salatave me ngjyrë të gjelbër. Qërtisht, gjethet e panxharit. Ju do thoni pse ky po përdor Duart. Duhet të dini që çdo lloj sallate është më mirë ta përdorni, domethënë, edhe ta prisni me dorë sesa me një thikë ose me ndonjë pincë, me ndonjë gjë tjetër, sepse në momentin që ju e prekni, kjo dëmtohet. Edhe kur domethënë kur t'je vret nuk ka të njëjtën lerë në pamje, por edhe në vlerë nutritive, në vlerë nutritive, sepse shkatrohen ato enzimet që janë brenda. Është qartë. Është shumë e thjeshtë. Po? Marim sojën, që është kripa. Kemi zënë sojën e kripës. Në vendin e kripës. Në vendin e kripës. Kemi shqidhim dy lukë. Një sasi e vogël. Po. Pasaj kemi limonin. Limonin e bërë salës. Limonin e bërë salës. Interesante dhe kjo si formullë. Dy lojë limon. Një salës. Një pas limoni. A, një pas. Basi që kemi zirë limonin për 5 orë. Po, wow, për 5 orë. E kalojmë në një mikser, e vjen kjo pasta që është e embël, e thartë, e athët. Ka... Ky është limoni bashkë me pjesën e lëkurës e limonit. Po, edhe ujë. Zihet komplet. Azi tjetër. Po. Vaj ulliri, sigurisht. Vaj ulliri. Dhe për fund. Mente, jep freski mente dhe plurin tjetër me majdanos dhe koriander. Dhe është gati. Dhe është gati. Mund të themi që i kemi të gjitha gjërat e nevojshme për një sistem sa më të shëndetshëm, për një dietë sa më të shëndetshme. Faleminderoj shumë, faleminderoj për krijimtarinë dhe për pritjen. Ndërkohë mos harroni, keni kujdes mos përdorni cigare dhe alkool, mos konsumoni produkte të cilat janë me origjinë shtazore, të paktën për një periudhë kohore, një mujore ose dy mujore derisa të arrini në reduktimin e gërhitjes. Ne takohemi javën që vjen. Deri atëherë, mirë ta poshtë.